Nuk ta them as për xhelozi, as për, ku di gjë, për konkurrent, për asgjë. Bëu më pak mendjemadh. S'jam mendjemadh hiç, për Zotin. Më dëgjoj më, më pak. S'jam. Nuk po them që mos ta vlerësosh veten, po më pak. Më pak. Do me të mundohu më me këmbë në Në rregull, por- Sepse je më, të vlerësojnë më shumë. Okej, po të dhe me diçka. Si? Unë i thash këtë në treve, se kitë lojë, se një të lujt jo, dikush o të vujt jashtë. Me Klodin. Këto po më thojnë mu se ti e budall, ti s'ki lidhe, ti ki met prapametëm, ti ki met atje. Tash ti më falë, ku jena tu jetu një mashkëll sa në zonë, me njek 3 muj? O për ty Thash, ai korrekt? po lum fort. Edhe të dargat nominuarve, a e përmënda? Qysh? A e përmënda, këtë thashën që ka lujt fort. Thash Albën, thash Klodin, thash dhe Labin muajin e parë. E ku po lun këtu Klodi fort? Femrën jashtë? Po. Po pikërisht për këtë po luan fort, se ka femër jashtë, se po të ishte beqar, ç'a do ishte? Që kjo vlerësohet jashtë? Tani unë vlerësohet, a nuk vlerësohet, nuk e di, unë po them që ai po luan fort. A ka ndjenja kjo për Klodin? Benita? I pëlqen, po jo, A ndjenja ka jo. Klodin ndjenja për Benita? I pëlqen, po jo, ai është shumë i dashuruar me atë. A ka shoqen e Klodin? vet. Okej, Eliona? Eliona ka pëlqim. Po. Hala? Po, Shumë, a? shumë. Edhe vunë. Po. Kush del këtu atë ne? Si? Kush del si pas teje këtu pitën e Kush treve? del? Kush del si pas teje këtu pitën e treve? Çfarë? Gabim të njerëzit jashtë? Po gabim, po Klodi penalizohet më shumë. Klodi, a? Atë qysh Po, Klodi mund më është i kanë... zënë. Qysh më kanë, atë qysh thosh ti jo lojtar i fort. Është lojtar i fort. Po, që se del gabim, atë nuk ka lojtar i fort. Po njerëz, o, Ludo, ti s'ke kuptu këtë. Njerëzit duan rrëmuj, duan zhurmë, nuk duan dikë që flej gjumë edhe që s'flet Po, dhe që tane po ta qem zhurmë po me ty. Interesante është çfarë po bëjnë, çfarë po ndodh, si po thonë, çfarë po bën njëri, çfarë po bën tjetri. Eliona Kaq. është. Në rregull. Unë më vjen shumë keq se si po sillesh me Elionën dhe po vlerësojmë Benitën më shumë se Elionën. Se Eliona ka shpreh pëlqim dhe më delikate është çështja me Elionën se sa me Benitën. Aty muj më ta dhanë 99% drejt. Me një rast, unë me për Benitën asnjëherë s'kemi fol për asnjë prej këtyre temave. Na. Më vjen shumë keq për ju. Kurse me këto jam mundu me kanë sa më i kujdesshëm te kjo pjesë.